Gjina gëzonte, shëndet të... Kje mirë goca, s'pa të gjohë. Nuk pati asë një siklet, dhe gjitha këte e vërtetojnë analizat që ka bërë. Dhe doktori Ardian Kadejfqiu që e kanë ndjekur për 9 muaj në shtatzanin e regjines, e di shumë mirë se si ishte gjëndja. Tani, unë nuk du që nga kjo ngjarje të dënohet një i pafajshëm. Ama dhe nuk duaj që e vërteta të manipulohet. Dua që për shpirtin e asaj që i ku 25 vjeqe, njeri një mrekullushëm, du që të zbardhet e vërteta. Ja kërkoj dhe gjykatësve dhe prokurorve, vetëm ta mendojnë që është jenë tonë pare se ta gjykojnë. Ju lutëm të mos bëhet ndonjë... Mules! Ndonjë akt korupcioni. Nuk kam që të thëmë më tepër. Shikojni familjarët se si ja ka të shpi. Duam drejtësi! Duam drejtësi!